Ato gjëra në fakt janë shumë të tjera. Unë këto gjëra që si di kam vështirë. Zoti që duhet spekulosh, jam vetëm. Jam kurioz shumë, jam kurioztar. Për çfarë janë ata të certifikatën? Pse do të bësh pyetje? Jo, nuk e dashur. Si janë ata certifikatën me Gorigalet? Unë isha, i dashur, isha i ftuar në një ceremoni. Pyesni kryetaren e Bashkisë së Tropojës. Po jo, nuk shkon një ministër, si shkon ka sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste. Ka sekretari time vran do vije. Po do të ftonte. Ore, diti që ja gronesa gjysmën e partisë tënde pinte kafe, diti? Ma më apo deshe? Po më. Po ka një dalim mes mes të pirit kafe, se vetëm me njerëzit pa përgjegjësi publike. Jo, këtë s'kuptoni. Çfarë do të thonë të kesh përgjegjësi publike? Vetëm ju të bëni fajtor me foto. E tha ylli më, e tha Manjani shpar me inxhinierin, po ju këtë s'kuptoni. Çfarë është të kesh përgjegjësi publike? Ti je funksionar, ti je ministër, është krejt tjetër gjë. Ti je një person civil në punën tënde, zotëri. Përgjegjësia publike s'është nga foto i dashur. Unë do shkoj, do marr pjesë në çdo ceremoni. Ju shkuat se ju jeni kështu for hire. Po shkoja. Se jeni me qira, ju smerreni me qira. Shkova se morë me qera dhe shkova për të mbajti certifikat. Ishe i ftuar. Po jeni funksionar i lartë, më zotri, keni qenë ministër dhe jeni sekretari i përgjithshëm. Po mirë, pas kam bërë kripto, dolem foto, po do të shkoj. Po më pyeta pra kaq. Po më ftohesh shkoj. Në rregull, po pse po? Po ftove ti në mos u vinë. Kur promovosh libra, kur dalesh nga propaganda PD-s, mos u vinë. Po pse po vini në mbrojtje? Po vini, po pse po vini në mbrojtje? Po ju jam atë, ku ka ndonjë foto, or, dakord, më hajde. Jam dakord. Kurështare jo tash a keqe. Le të më thrasin për etim pse dolem foto. Kurështare kisha, nëse ka keqe.